Charles Mirsoven i kanal temin. Unë i vajtë rinjë dhe profesionar i këthime një video 3 në kanalën tem. Pro di e masonar i këthime një video Fortnite edhe këtu me Skozin, me Artonin edhe me Besin. Për shëndet e gjem, edhe tashti... Edhe tashti janë të shku Grizzly Grow. Edhe me mujt me fitu si të loj me do kill sa të mirë edhe shkojna. Okej, okay, për momentin, a kena nga i kundrështar? S'po duken, shifti mdukët ka pun, shifti dy tima janë ose një. Skoz, nuk jena të shku shifti. Po, pe ti vesh, po thëm, që ta ne ka kërgojnë avut krisi, shkujm shifti. Isha nëllë dhe shta që i sta? Nëllë, se kërë të thonë. Hajtë veç me kuna shpejt e shpejt loot edhe ta në shku në ngritës. Tjeldë dhe të me shku gjithë sysh. Po i shkura një ashtë në shifti, ta një pe shifti në tjeldë. Ja veja shifti, skuzaj me shku. Kur një jetë më ka do shifti, po ma dhe nësad. Gjushat venis. Munu mu... E që ta një shkarel, vod. Me së e pasë. Vesh munu mu më të navin ato, që shkujmë natin. Ide e mirë. Se më nga zona rëdi kështu e nga bënë nga i nukë. Kështu i zonë nga përë. E? O, dhe kam një surprizër. A si e një video se këtu është nga kënavën. Kon më akshë, së më akshë edhe. Se më. Far looted, bom. Sant, hori të s'kam. E di që e ve sniper, sigur. Ja. Kjere, bom. E, oh. A që të qëta? A që ta? Kjere? A vedo që ta? A që ta? Kon se s'pova, kur gjë? Ta kanë dhe surpriza se e në video, bom. Thank you. Okej. Valla i lona alon një shield se gjitha. E adem o se skrim se nga të rrujt. Ku skos por dhe 36 veta i kam posë në serveri 2 të dolja. Aha. Sola duo. Sola. Okej, ljene skrim atash djem edhe mund që shqyrë në kjeri dhe dyrin fund edhe më sa nëmë bo like edhe subscribe për shërri. Pro edhe... Grabber me 10 të keni. Grabber me 10. Oh, yeah. Po, është së të. Umërën pas nga shield, ajde artan një slurë, në vëtën. Po, në du. Nga ma dërgjit për t'yne. Uje. Ajde, që të kjo. Që të kjo, u pina me vodën. Që në altë kështu për të qiste. Hajde, për t'allu. Ajde, a e një goti me i? Jo. Në e në veterana, në e në piko. Okej. E, më vëndë pluma snipit, ma si ma jepe këto, ta shë pluma tani. Hajt, njës të kodër ta ma më bojnë. Drobi, Arta. Nëllë t'i skoz një kosisht. Hajt, ton. Aj, more. Kasa u mërë të kini, materiale? 400-100. Unë e kom 500, 100. Hajt, ale, jetëm të dhe. Hajt, ale, shifti njërë për t'i mjësëm qatë qatë tim. Ja më morëm lutit anë e shumë të shumë të me fitu lojnë me karri kënë re. Fitu e për me karri kënë re. Kom më shpet, vërë. Sholas që një kësa verat. Qe që ton. Oh. Sholas O, unë e punon ashtu se muj me bënjon një lezër që sa me menja. Okej, lezër një një është. Vod mbro pa e kim një. Bravo, të lasëm ke pështu. O, pluma shërgoni, gjumi rë. Qaj, qatoj e kom rrë dhja shield. Skoz. Okej, që një nuk përshë, një nuk. Kom rrë një të tre. Vesh pak votin një të njështë. Aja, se të dhe një kërë. Hajde. Poj, lema qatë mene, a bën? Po, të atëm. Alo. Qeshe kyti, dhe që kyti tre? Lema shto. Mere. Vole, asë njoni. Ej, gjumë rëpjumë a shërgoni, shpejt. Mene tash, ej. Kushko? Unë e kom një.
A mo pepi për vete, sa unë jam bërë. Bende që zetë në qofë se do. Që, adë, unë e kam që të... Atë kozë më kështë. Opa, e rrë, ishma. Ua? Vod, lija që ato skuzit, vod. Atë më rështë t'ina. Dhe me do këpur dhe vod, që edhe një me t'ket ma drove besi, mirë. Kësi me t'ket, meni. Që, o, që, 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 Ej, do të marrë shërgoni, të boso. Ej, valla vod, ta jeshtë të tonë. Dhe shtot, i kom edhe të gjuma për arë dhe për... Unë e besë në endi. Ki që që të kom, mirë. Gjumë një këtër, o ti. A të vod, atë. Bes për të gjuma për arë mu, edhe për dhe së në gjithë të kom. Thanks. Këtë që kemi minigon, lo që shumë bëjke spamu dhe... Tu ti ja kom ujtë familje. E kom dridha. Vojm kep shtu për se... A e isëm t'el dhe t'jem? Okej, hadë këjt me boja shtag në kep shtu. Hadë e, hadë në t'el dhe t'jem. Kom grajnë në launcher. Ja u bërë bandaj. Bën bardaj? O, s'ko, prit nga pakët. Hadë e, se vëqëm të nëjë që në malë, në kështu që në kohë që s'ko. U, pa i kem hiqë të me që sërë, ba? Aha. Olojn, tjelë të s'po di, s'po do këtë. Ma mi e s'him, shkojmë që këne drejtë, se kështëra? Alla, edhe në isho shku në solti e ndo s'jane ima ma... Olloj, se e bojmë kill, se këtu... Shajon këtë janë asë qartë, try hard, a? S'ko lidhë, ma mi e try hard asë. Pupo, që një, që një. O, shkit, mu se mërë një lukë, nëve, sa din që aji ka e mirë. O, shkit që sa ke LB, se se... E kështë e pati lukë. Nere skorin, vota, pëtën, a kja? O, ma unë nuk, ba ma skorin. Ik, mu se... Po, shu alon s'ko. Një me e kja, a një gjuma që dhe... Na, më forë gjerë. Ma se një video, se... O, që e po shok njërëzën? Ani gjithë pra dit me mjo rajt kishën video, mjo marrë lukë të në matë mirë. Veshë një njështë e kautër, jash? Dy vishë adita? Oh, heavy sniper. A ti gjuj? Me e ka të grënë lanë, gjithë dënë, ku jarë tani? Qere, veshë një njështë e kautër, ta e shpia që është në fund, krejt. A veshë që fluturoj një edita djenë? Hajde, hajde, shkojmë qëkni. Qere, qek, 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 qek. O të e për lova be qaj. O qaj kom bo o artan. O të e për lova. Se këmë rrë bra. O artan adi qaj kom bo që ati në a. A më të e di loke, a më të pështova vallaj, se ta kishë për finish. Fere me. Hashtag pështova. Ja, hashtag. Vallë dhe kini ati. A do në e kush pluma se fullë. A se për marrë skore në anë. Njërë, njërë. Halloa? Ej, më më vën heal. Në dalë, pesi, vesh pak, vesh pak. Largë, në largë. Vesh pak se vodë, do të me gjithë nëjse në bëjlë. Së, së kam po... Unë e vodë, i kom dhe të bandages. A, më jep 3. O, vajtë ti dhe. O, 3, bre. A, te vodë, di big? 2 big a vodë, ga, full shield, bro. Po një në vodë, a vdo full shield. Qa, në sekund. A, te vojnë një luqë të ajtë, se... Këtë në vodë. O, fa. Vesë më suk Muj mi ujet pluma qëfar t'kini qep. Kua qaj big? Qërej. Qa kan mërë të avi sniper a? E kom dhe shëndari. Qërej sniper a don? Vot një kanë ma fut. O pus, po moj me hi o vlo. Qëzë o slurp gjitha? O, bema mus on jam vlo. Po dhem t'asht mush na fu. Jo e, kom, pene vot një slurp. Qërej o një big? E o një big ko vashtu e. Okej, pa arjet mushet o dhe sporti. Mush më krejt, hajde besot. Drop e një... Mere një pek, o artan, që ku e ki, o artan. Ja besfort, ja që lejtani me në jo për. Unë, besfort rrëti këtu. Që grapple një asë këtë për dur. Hajde, hajde për një, se me ishte fort mirë të shkullu, ja. Jo, ja, perfekt. 3-2-2, co e kena, 3-2-2. Hajde jem? Pa, ku shi ka 0 kilo, a? Ne. Rrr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 r
Ndis arjo fam kam zhuzhe. Mësë zhej. Dhe ti kam zhe.
Opa, që që ati në high ground do këtë. Katër eve snipera jena. Po në high ground, në high ground. O, veç ju këfar nuk, veç që statë nëllit e që. Jasë, njërë, që që ka shkupti u pa një kalje, po. Veç që në shkupti kur t'ja fut njëri, këllaj të arlo, i këse. Në puna me. Uk të oj herë. O, po bojnë të, si të jetë. Op, njërë të duke të majtë atë. A da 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 ndusë ndusë ma shpejt ej. A më të përzim më s'kaz. Dhe shumë në rëzit është. Sonjë. Me shkakon më të me yje. Dhe qëkosh qëkosh. A da da në shkuj në poshtë. Jo në poshtë jom, poshtë jom. Po që në thini pëm, në thini pëm. Jo li e se shumë rëzit kemi a. O prajë se ata dhënë më ku në low avlo qëfar billfojtë e kam bu. Që a përshën materiori jënë të bu. Hai să scan pe prins, sau? Știu că va putea și să închei fam, chiar după. Voilà. Va urmi să trai horda, Ian. Ma? Ce? Pa shield, Ana, ce? Shuma loçke. Ikime balona. Adi një betem që të tonë një traje orë të vëpër. O një hëpo beqaj me balona, stej, një që në diqka e gomej. Loka? Shumë i fërë që dhe që da njëri në valit. Dhe slam e dhej. Unë e marrë që këtë granatë të banë. Qatë raketa djem, qatë raketa. E një me marrë, dikur është granatë launcher. Unë e mërë, hajde. Që ku përnë të përnë? Mërë, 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 mërë. What? A këta përdojnë anë... Pënonë. O, të na. Pa e shpër darit të tomajet. Shpër. Material full pe keni qëto. E një ka ardi për. Po ton. A pëse dërtu se kryt jak shahet. Bravo e. Hade kem fire për të në me shpak se të meni qëto. Kem fire. Një meni qëto. Pisi. O, s'ka zbër. Qëtë qatë kem fire e. Kush e kol? Ti arta më do këtë kem. Jo, më të kam, unë e kam lanë shtabë. E pro ti ekipi. Unë e këmë morë. Shu, hade. Unë e shu, bubi. Më paloj e të kur të nga po. O, e dhe kur... A, jo, vada. Po, pre fot! Ej, po më shpaj kore, po. E lash një mini shield, jem. Kuku, artoni t'ja pas në angull. Po, me tjetë që përdoj. Po, të përsu tre. Easy. Ezo. Ej, atë përvullam me shti krejt në tre, pavar? Uuu, ty 503 i pote. O, pa veç pak se që ta s'ko kanë bashk. I po. Se njëve njëve s'aj, o, pa mu ma prishe. Që është drejt, që në drejt, ne. Kuku që njëni pas kam i një gënë, o, betë ma një dikur që to se... Që është shkova, shkova t'ina. Bravo, bre. Gani, gani, trep, ajde, mësi me t'in, trep. Uiuuu. Oi, chem, trap în ne. Trap. Urmă. Ce tonă, chi-i funde. Adani. Trap, ei.
Adi, si. Bravo, bravo, vetë të të rep. 5 kila. Kërë të ju bu, nëse ka pëlqyer këtë video, like, share, comment, dhe subscribe dhe vazhdimin e rrallës. Tung, tung, yeah! Tung, tung! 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 Thank you.